Zoti Kudhi edhe në ditët tona ka shumë lexues që e konsiderojnë poetin kombëtar, një shkrimtar të pakuptueshëm për arsye të stilit apo të gjuhës së gegnisht. Ju sa vë keni dhuruar lexuesit fjalorin e veprës së Fishtës që besoj do të jetë një çelës mjaft e rëndësishëm për ta kuptuar shkrimtarin e madh, adhuruesit e tij të shumtë në mbar trojë shqiptare. Po, është të vërtet që nevoja për fjalorin e veprës së Fishtës ka ardhur si një nevoj për një qelës leximi, e lidhur me atë që, sa po e folim, me nevojen për ta kuptuar, për ta divulguar më mirë veprën e Fishtës. Sepse, edhe pse kanë kaluar kaq vite të botimit të përpjesëshëm dhe deri te botimi i plotë i veprës së Fishtës, ajo kritika, qëmtimi, konstatimi se vepra së Fishtës është i pakuptueshëm për shkak të fjalorit vjetër, për shkak të vjetërsisë së krijimtarisë së tij, e ka ndjek deri së voni. Kjo ka qenë pra theksi nevoja për cilën neve jemi ndaluar tek botimi përmledhe dhe botimi fjalorit veprës. Nuk është eksperiencë e kemi shpikur ne, unë për shembull jam impresionuar për faktin që një fjalor për veprën e mjedës, tek e cila në parantezë nuk ka qenë kjo ndërprerja si që kishte Fishta. Mjedën e kemi pas në shkollat tona, në mediumet, në tek lexuesi shqiptar, pa ndërprerje, gjithë krenitarin e ti. Me gjithate, një mjeshtër si Kolashta i gjuhësisë shqiptare, ai e kishte përgatitur një fjalor të veprës Fishtë që në vitin 1955 dhe e kishte dorëzuar një kopje të saj në bibliotekën e Institutit të Gjuhësisë në Tiranë. Pra, eksperienca është e njohur. Fishtën ishte një nevojë shumë më imediate sepse lexuesi i sotëm me gjithë këtë ndërprerje nuk ishte familiar me veprën e Fishtës. Në këtë kuptim pra kemi si fjalori ka dikun rreth 5600-5700 fjalë, të cilat ne kemi parë të arsyeshme se duhen shpjeguar për shkak të ose vjetërsisë tyre ose të dalur në jashtë përdorimit tashmë si terma gjuhësore si fjalë, por kështu ka edhe rreth 2000 sa shprehje frazeologjike, të cilat unë besoj se, dhe e kam konstatuar këte, i vinë në nim jashtëzakonisht madhe lexuesit të dëshiruar, ai që dëshiron ta ketë dhe ta lexojë veprën e Fishtës. Fjalori aty ky ka një kohë, në rreth 2 vjeç që është në duart e lexuesit dhe më gëzon fakti që edhe prezenca e fjalorit në duart e lexuesit, në tregun e leximit, po them unë kështu, ka ecurinë vetë në rritje. Shkon në një farë mënyrë në të njëjtin ritëm me kërkesën për veprën e Fishtës. Edhe këtë e përmend si një moment absolutisht i gëzueshëm, i cili do të ishte moment i gëzueshëm për cilin do botuesit ishte në vendin tonë, në vendin tim, por për një autor si Fishta, me këtë diskordancë kaq të madhe poeti kombëtar i shqiptarëve, një prej shkrimtarëve absolutisht më të shquar të epokës së vet, një prej vlerave të jashtëzakonshme të historisë letërsisë shqipe, të jetë gjendur në këtë diskordancë, në këtë mospërputhje për arsye objektive në raport me lexuesin e tij. Gjithnjë më shumë sa kohë kalon, unë vënë re përparimin e kënaqën në këtë kuptim që edhe fjalori pra është vërtet një qelës leximit, është një vlerë e shtuar tek vepra integrale e Fishtës për të ndihmuar receptimin e saj për lexuesit sotshëm.